Atmosfera festive me rastin e Krishtlindjes ka zbukuruar rrugët e Tiranës mes natën e kaluar, që prej orëve të vona të pasdites, besimtarët katolik kanë nisur festimet për të mbledhur më pas në katedralen e Shëmpalit, ku dhe u mbajt mesha tradicionale e Krishtlindjes, këtë herë nga arqipeshkvi arkidiocezës Tiranë-Durrës im Zot George Frendo, duke shënuar dhe kremtimin e parë të kësaj meshe prej tij. Në mesazhin e gjatë, im Zot George Frendo jo vetëm uroi besimtarët, por i dedikoi një pjesë të fjalës së tij, asaj që ai e cilësoi si drita që nxjerr njerëzit nga errësira. Roft Krishtin në mesin e familjeve tuaj. Dhe juve, familjeve tuaj, nga zemra ju uroj gëzuar Krishtin. Duke ardhur këtu, keni kaluar nëpër rruga të ndriçuara me drita shumë të bukura. Por këtu kemi një dritë që vjen prej qiellit. E janë të shmangë mersiren e një bote që vret shumë njerëz. I është një gëzim autentik. Nuk është produkt i gjërave artificiale. Të zhvishemi nga krenaria jonë, nga egoizmi jonë. Njeriu ende nuk ka kuptuar se paqja nuk është diçka që mund të prodohet në një laborator. Por ndryshe nga vitet e mëparshme këtë Krishtlindje, arkidioceza e Tiranë-Durrësit ka ndryshuar pritjen tradicionale të politikanëve. Kjo pasi sikundër u tha pak ditë më parë në njoftimin zyrtar nga im Zot Frendo, Krishtlindja është sigurisht festa e të gjithëve, por veçanërisht e të varfërve dhe të atyre që janë në kufi të shoqërisë tonë. Festimet me rastin e Krishtlindjes vijojnë përgjatë që ditës së sotme. Një nga ditët më të shënuara që kemi neve të krishterët, vetëm të mira. Tjenë sa më të lumtur, paqe, dashuri me njëri një tjetrit. Paqe dhe lumturi për gjithë, ne shpresojmë që të jetë ditë më e mirë në tarmen. Pa tjetë që urime më të mirë shkojnë të besimtarët, në ratë parë dhe gjithë dasha mirës që respektojnë një tjetrin. Gëzim, hare, paqe, lumturi për gjithë shqiptarë. Urime më të mira për gjithë njerëzit, paqe, mirësi për gjithë botën. Mirësi në vitin që vjen. Paqe edhe dashuri. Janë sa natë e madhe, ditë e madhe. Urojmë Krishtlindjen. Edhe Krishtlindje të tjera sa më të mira. Na ndihmoft gjithëve. Festimet në rastin e Krishtlindjes vijojnë edhe gjatë ditës së sotme, teksa në orët e para të paradites, është mbajtur edhe mesha në kishën ortodokse në Tiranë. Për shumë vjet të gjitheve me gëzim dhe dritën e Krishtlindjes brenda nesh. Me urata të tërvetante shente o Zoti Jezu Krist Perëndi, me shirona dhe shpirtin. Me urata të kryes Zoti tonë të shente o Zoti Jezu Krist Perëndi, me shirona dhe shpirtin.